Përshëndetje, da. Si, a e mirë, mirë si shkallove? Mirë, super. Sa bune? Qene, ej. A u lodhe? Si shkallove? Mirë, ku m'kallu. A më jërë dhe. Menzi. Pse në shumë zekë, bre. Shumë zekë. Paramenoj e ti, që është në zekë është, konkurencë dili për më bërë nësi. Po, dhe se po të vizlejnë sytë. Interesant, kur është di, mërë thëjë mozë të kishë marrë vera, kur është të kishë marrë dime, Para me noa, zoti, s'na vjen fini. Valo, jo. Unë vetë, zoti, një bimbije. Te ja? Valla, heq. Te kërkuj që më bimbijan? Sa në zetë, saftë, to, sa. Cëla së ti në përgja ma shumë të ty një me? Vjeshtë ta ma shumë. Se nuk është ashtë shumë zetë, ashtë shumë ftoftë. A dhe vera, po, po. Unë jam i flakë mas verës. Po, a më më kongë si verës? Si meshkuj që e kanë qapë meshkujt me fërbetën, pak qukës, në pak është. Jo, jo. Me vesh ma i catë në gushtë. Sa po dukë na, kësërë borgë? Sot jo. Si më kongë? Në shkën që ne. Si më kongë, së po fulli. Ha, si që si më kongë? Poll, poll. Në serenë gjithë është. Hej, ma... Që të më kongë që ajo? E, po që ajo është. Dhe me tonë shumë jëmë trosh, e këmë hupë komplet. E, bësë si e shumë i trosh, ja. Pa, ke këmë hupë, vela, se e këmë lomë fitnessin. Jo, unë e këmë lomë fitnessin, a nuk jëmë ka mirë në më me atë punë, edhe ta shkëmë rohë shumë keqë. Ma mirë i shkëmë e vazhdu. Qa po thuti? Unë ta shkëmë me vesh trosh. A ullëm që të të lutë, nëse? Po, a pëdollim që ne, a qëtua. Jo, qëtu se shumë dalë shumë e vukët. Dalë shumë e vukët? Sa je, një e? Një e 69. Që këtë 69, që s'po më pëlqenë, dhe nejse. Ha, t'ja fillove prapë. Po jo dhe se... Ani, me tha një e 70, si jam një e 70. Një e 70 është në një. Ani, një është jam një e 70, më s'harrani. Une jam një e 77. Valla, po. Prita ma një meter. Vesh një meter, a? Ja, një meter. Unë jam një është atë është. Një meter, dhe më thanë që të matë. Aha. Letë. Qa përna ka të zënë? Që shkallove këtë ditë një me? Cëla ditë, se 7 ditë një. Që s'kem një misione. A, super, kallove bala. E knaq. Mu knaq. Mu më ngënë ka njerë edhe misioni shumë, kur t'jëm pëshim. E mësu tash. E mësu tejper Apo thus që s'ku marrë majërët. Unë e po ku më parë shpesh. Êshtë moment kër unë gëmo. Nuk e ku menu asë njerë që kisha me arritë në qëtë pikë. Po. Edhe, atë pëlqen t'i kisha në që ku marritë. Po, shumë interesant dhe qësh e di edhe unë vetë qësh ke arsë. Bëse shë asë kemi i kur t'eshte se ka me i. Po ne, se t'i lojmë ato tema se s'ka në nëci, po. Qa përna ka të zënë rruna me i sen qësh ke kalu edhe t'i këtë javë. Kje javë më do këto kanë dita me lotër e jetë. Pse? Valla, jem knasë. Zdi, e kom vendosë që, tash edhe publika është për kalëzaj. Kom vendosë, mamës më interesu ku që jetë, e kom leshu rrëmsh. Hajde përra. E e më rezët. Hera, por që e një vanë një sëndë mirë për i teje. Ja, qikës, pas kam i pengu më kur që. Tullna që të. S'kom... Një që këmë vendosë ma që 3 djetë e këmë shqyru se dhe më dresu për kur gjëhe që u knaqa. Aja dhe dhe qysh danë jetën e këmë marrë ma... Së po të banë kur gjëhe kja, mësim se në pranove. Ma hiq asë nuk bëkam stres, apo kuptan asë rrafsh. Cëli stres? Po i stresesh e të më thamë vetën me është të sen, jo kështu e ashtu. Së unë një stresën, ja. A një mirë. Ajo a i këngëtari i Shqipnisë. Se kështu stres një temë së më pasë. Ani dhe, ty s'ke pasë në ku më pasë. E pëse s'pi lidhë flokë për përmonë këtë? Së di. Në është ta më mirë këshin dole, a këtë provu në e. Një hëllëve? Jaj, ose më shtimu më lidhë se... Më si... E do është të më lidhë i kësha rritë flokët e mi, ja. Po në da. Po vesh po këm qëa me t'i pa flokët e tua se qysh të rrinë. Se s'mi ke pa t'i kërë një. Pa, zë pa mi pa që ta është, a? Kuj, kam shenë si kletë. Edhe së një kapi nga natë, se me di. Se i kam, të edhin, se i kam. Që po përshin? A, një dhe? A, më po. Ishpe kapi që shto. Eha, sa e mirë kjo karike.
ulse. Jo ulse. Kujton ai sana? Po, po ma kujton babgji ishën kërë olike, nëse. Për një nga. E këmë rria të erë i këmë pas 27 vjetë. Qësh 27 vjetë i këmë pas? Ore, ma hu për këtë rrune. Ti halet së është 22, këtë thotë 27. A një kalëzëm qësh? Qa po do me të kalëzu? Që po kalëzu në real? Në real? Po, Madrid. Ta kim parë kërë kina bo, kina folë, okej, okay, mirë, o kam, hajtë kalëzëm me 3 senet tua, 3 vetit. 3 vetit tua që i... Lidhe me? Me vetën tale. 3 vetit që nuk i dua, që i du? Trego ma vetën, që i dënë? Që i du? Se s'pi ke tregu. Pikës pare është vetja, vetja. Mm-hmm. E du vetën, kam qep mi dojë senet e mija që i kam. Pika 2 një partnerët mi në kra. Mm-hmm. Pika 3 lumëturia familjës ta. Është e gjitha, që të trija. Që i du, në këtë jetë. E pëse më kesh? O, kesh i mazë, për me kesha. A në është ta do të me të thonë kështë prit? Prit i shlak. E pora. Po, unë jam happy, pëse mësë me kesh? Ta është me koj, do në nuk koj. Si e se interesant, kur isha unë në veç unë, mëse më pare se martim të ishin kejt, veç po kesh, dhe ta kema dhe qysh ku për qëtë ti të kesh, ta është të folë. Po më bja interesant, ta është lese, s'ko ka ma veçurona njerës, ta është e kena dhe dane. A, ti po ki qap më mbo si vetën, dhe më tonë ti... Jo, po më... Po nuk kesh e lidhe pa lidhe. A ne asë nësë kesh e lidhe pa lidhe. A ti a fut ka njerë, po mirë ashtë. Ej, a ja nisi me finqa? Sa dhe një nisi ta në dhoni kam do djekë sa shumë. Që fare? Po ta shmi a nisi me kunxha. Lej kunxha, që si në okto me vnu kunxha. A një që po rrën që atje? Se po kam që me të po që shto? Po, se më pëm shah, se më dilë, po më bjën sy. Po, a? Po. Se kam atë telekomandë me nalë veç pak. Qa me të po, ta është kjo punë e Zotit, jo e një vedeve. A duhet me nalë, as duhet me nalë. Eha, që ke thonë. Qa po të futi? Sa është me nalë, ti vetë e pritë nalë, pëse për malja më fajnë. A është një fatë më duke që është një dë njështë të të fotë? Una? A, a është një fatë, po. Hajde, hajde vazhda, po po. Zë bo nervës. Ma si, që s'kam lule. Pse mu si që është në konsiderina? Po s'kam lule tash. A, po lule, on të bëjë qalen. Hajde. Jo, s'paska qëtë. Qënë të lule qëtë? Qënë të qëtë? O, Dan, po s'pas ka mëre? A për lule po të e? Ti tërsan mës lëp? Qka mës me lëp ti tërsan? Se lule gjejna sa dush që. Pre ta shtë dhore, pre dalë kështë. Mësu ka, kështë të nuk jetu e ditë. Hajde, që onë e nuk di sen, hajde. A di kësë e indianske. Që shë selë që në kështë bre që shukon? Që shke që nërë këne, ti a ne? A këto që nuk u takoj shën kërë, a janë... Më ka që lu që këllet që shumë i mazët kësha për gjafu. A di që në? O, Jeron. Qa për nga kalë zonë a i sanë, Jeron? O, zëtë, për di qa me folë, jam shumë e lumëtër, edhe qa që e me lumëtër. E pëse je lumëtër? O, s'ti jam njëri ma fatë në bëllë në do këtë rash. Ma me fatë? Po. Fatë. Jam njëri ma pozitivë në botë. E, Rona. E, Dani. A menon ti që takimet e tona jënë të shku mirë, a menon që jo? Jo. Jo, a, okej. Okay. Jo, së të thamë jo! Po jo, the? Po të më thamë që jo. A te i kisi Gjermant, ja. Ja, jo. Po thamë këshu mirë, po nga shkrujnë. Nuk o që nga shta flasim shumë, shkrujnë apo për mes takime, televizion që rrina, mirë po nga shkrujnë. Menon që këme zxatë takime tonë, ala ma shumë? Po saj, po te? Qa më në?
Unë me ty ju më njëpër me mirë. Me fojë realitetin dash. Edhe kam qep me vazhdo takime me ty. Okej. Pse jo, me të njoft halo ma shumë, se nuk e që të njët hajt hajt, a pëtën. Një pak si rëmë, për jo se që më shifën më brenda të janë. Nështë ato nuk mëjnë me kuptu kur, po me kohën, nuk i dhjet që shkojnë raportet mes njëve. Për një me? Për profesor jam, kështë. Shumë, dhe që shumë dhe të shkojnë. Aj, zëtë rëmë. Që më kishë, bre? Po më kishë. Hajt njësja pak me muzikë, si të takimin e parë. Ishte mirë, dhe për dhe. Njësja pak me muzikë. Qa me të kënu, tash? Po, takimin e parë, këtë thanë ka me të kënu për sy. Kur dalim takim tjetër. A pek në i këta, destan, begu, pek. Në, hajgore të të. Hajgarja është shtemjete, qokolada t'jep ljumë të ri. Qep. E në hajtë, t'a shlesja. Nisja dhe ma që sa jam t'u prit me m'knu një muzik. Qëfar muzik e? Jo se t'a kem parë që këne shumë ma t'u se bajtu se se këse. Po nuk di dasmave me këne. Nuk ma t'am dasmave. Hajtë për shemull. Cëllë me thonë ma për para tash, saj kam dhe. Me thonë këta, ju se tjetëra ma e mirë. Një ty, një mua. Hajt një thuj, cëllë ndu, shfarë ndu, shtu, vështyre, të ngoj. Po ki që më ngua? Po. Ha. Cëllë dhe mja kënu mëre. Që këm kënu, ju këm kënu shumë e qika, për ta s'pedi cëllë. Shëee! Më zëmek pe i takimit të të njëke. A të këtë idea për më njëke? Vallaj, ma, të njëke. A ma kur në zotë anë... E, hajde për më hec. Ko talë, a me hec? Po s'po... Me kënu po thamë. Po qa po ki qa ti? A nëse këptoj, një këmëtër që jo është një kanë kënaj një muzikë, një sekante kënaj, ti që 10 minuta e kënisë. A më në jam kategori e tjetër. Qëpa në kategori? A ta paguen me kënu, ti s'po më paguen? Që edhe po pret me të pagu. A një që më stakimi të paguen, qëpë. Si këmëtër që a paguen. So më jepë, ta di për cëllë muzikë javlinë. Po qëpë se është për mu? Më të thonë dhëtërë ju është rejtë. Jo, dhëtërë ti, dhëtërë e merë këngëtorin më të mirin e stradë. Hajde dhe mo, se ma lepik. Së po dube me kënu? A dhe që është pëllena ketë këtë punën e muzikës? A shkojnë a që jesëm një muzikë bashkë? Hajde. Seriozisht? Hajde. Më jo të qëtash? Po jo dhe qëtash, pa hajde pëllena ketë, qëtash po dollim të jemë të napë. Hajde. Hajde. Andër... Qa po te? Jo, kur gjo. Kur gjo mëre? Mësë më këqërë. Sot si të posa më bëmë këtë? Përime? Pa. Së po ta besaj. Pse? Së unë gjëllë si të njejtë i gëmë. Ta shë me bëmë në qështë të shë. Ta shë keshë me dhënë komplimente. Apo rënë? A, disa në takim parëm këtë në sytë e kaltër. Jëmë besprej. A di që i kam në nëse për traj, për nëjse s'ka dërë. Për në qa dush. A di kur të besoj ty? Kur? Qa, ku më rajt në i hera? Jo besëm ke rajt, po... Jo, ti sam ke rajt, a dhësë besoj. Ta është më zbëtu, të është për i paske posë lojna në takim parë. Pse lojna? Se kështë e pëtut në esene. Jo, jo. Ta pashdore në pijes. E? A, dita se jetë. O prish lullë. Qa mi bo lullës? Nëse pak adha në prishë. Që tja, po ti i prish kejtë. Nëse, se këta të Shqipnis e kështë kuptojnë këta. Këtë fjallën me prish. Po kjo nuk ka lullës, po me... Me dëmtu.
Hajde gjojna naj lullet tjetër. Ose falbe naj sen kalzana. Qa me t'kalzo e ro? Nime në takimin e dy qysh ke kalu. Nisë, ke kalzo në emision, po këshu kalzo ma dhe qash mu direkt. Po, tash me tregu drejten. Unë në gjithë ta ke mununa mu përshtat. Po, valla. Si me ty, si me kryen, si me gjitha. Krejtve njejt nuk ju shof, normale, ti e ki vendin tën, ajo vendin e vet, po keq nuk kaloj në asni takim. Jo, valla e vërtet është. Mununa me... A pinin, shuj. O, oh, Samir. Nuk më bojnë për shtipje këtu. Ani më zbojnë ty unë e pini për vetë, që edhe ty. A din atë fjallën, nuk jam indian që të gjuaj me shigjet, por jam dani që të duhur. A flojnë për shtipje që të poezi? Jo, shumë. A? Jo. Unë e dua veç vetëm. Të dua shumë. A dhe Lise ninë. Apo, Anina, pritja shprej bile dashni. Shpreja. O, Zot. Ik moj. Ik nga unë. Ik nga unë. Ik nga jeta i me zhduku. Zhduku. Unë e mu zhduka? Po. Hajtë se po zhduk na ve. 3, 2, 1. Hajtë. Ta shtu kështu së më dhe njeri bile po zhduk na. Ta shni se akme. O, të po. Edhe shmo s'm kap se jom ish doktor. Unë e zdi sen. A po, anë, shkaj prap të i dashuria miri. Njerës prej sot. Jam dashuruar në li. Ty bejstik fo, ty bejstik fo. Êshtë të thëmë diçka. Seriozisht, largo manaj. Êshtë vërti, jo, kjo. Lema mu. Prit bre. Pes këtë. Qa kështë të lip dishka së njëm të gjithë. A bëm me këshirë veç dishka së të? Qa e të këshirë bre? Qa e të marë e lezu e te? Në gjyre e zezë nuk po të shkaj ka heq. A ne kom vesh se e më trosh. Nise. Edhe s'po du më pa, Borki. A po vjen me mu në fitness, pja nisëm bashk. Kur? Kur dush. Po që maj kje që në sti? Unë e të mësaj. Po, vala. Unë e të mësaj. Hajde, ku po shkujna? Se... I ku mësu edhe shumë tjera si te, edhe shumë tjera. More ti, ko gje po na del një farë? Pa një de, unë po fulli për profesionin që e kom pas me arët. Ta shaj e këngëtara. Të natë. Trajnera. Kejt kom i provu në këtë jetë. Po një ma. Po, Allah. A zvanë. Qaj kita shmene, hajt. Ta shakin mene me bo a provo në i sene. Ta shtë mene e kom. Me këshyr, me të mbush mendjen për një takim të rejt. Wo! Edhe... Këshyre, këshyre, anë, këshyre. Kështë shumë interesan po dalë. Edhe... Edhe... Qka? Ti i shumë e bukur, i shumë një vajzë që mu ma plëtson zemrën, jeni qikë që unë e kom qef me nejtëve të shumë. E ti je, por mbi të gjitha... Hajtë, nuk më pëlqen fare. Ik, unë s'du me dalë ma me ty në takim. O, Dan. Apo vjen pak që të ne? A dhe peshke që që në zinë? Hajde që të ne. A më nënë që e hangra fore në? Ju. Ska fore. Gre pështë. A peshe që të? Nisë ko ka shumë mua dhe. O! Qështë të nëzo, apeshe? Qështë ti nëzo në gjishtë? Së nëzash. Së në mëzën të më qështë. Ti që ka mund? O, dhe pa, ty se lopë.
Apo, hec mi që to... Patë ndjek, sëllë! Qire, a përshë sa e madhe është? Ska, sigur ty e kam pas një dikon familjes tem, kur bëshë në fëmija problem, a su që ke iq, pi që do shtagën 3 metra dhe në... S'po më rejka kje mu, me që rruj ju pëta me ranën, o... S'ma merë. A po men që ma që rësynin të një kujet? A po në men? Ej, o sa mirë që e ta këtheva hakin. O, druni jam i dashur, vështim dhe mua, nëse jes jeti, është e jetja. Jo, ka plët këtu, më stanin. Po që ata e bana dashur, dashur? Ti dashuro është në Lisa, i harra njerëzimin kejt. Po ma zis po mdoj njerëzit, ma mirë është me dashë në i dru. Pe që ka vit maro, druni adin? Bile vjen këtu ne, këna që shikon nalt gjithët. Adin që dora e njeriut është e maruar nga druri. Adin? Seriozisht e kam? Jo. A ke studiu gjithë sen? Jo. Hajde që të pak. Hajde që të pak. Më lujte. Pse? Hithë, so pa të rrim e hithës nuk e lo. Hes, am të lullet s'ka që të shku i ki lullet. U mësu rona në përbashë. Po, vëlla. Se jo? Qa është gjë kje që boshja? Oj, fisnike! Oj, fisnike! Ohoja! Bjerë ma shot! A më që ati së është boshja? Që që këne për shamon? Se ku për shkanë ti boshë në bë për e dritares? Edhe hajdi një mes i këna pas me mjë dhe speca? Edhe partizona? Po të mjëllë i ty qëtu, ti që asë do rona të voglash. Ja, mjëllë e vetën, ronën s'ki nevoj. Qëra? Ha. E merë shto? Po. E mushë dhej? Po. E shtenë krytë. E merë që ato, e mu nëse që ke vogën. Mas dy mujve, rona. Shtenë vetën ma për para. Hajde ta shpajtu me. Ishte knatësi, mërë e birë. Hajde bërë këtëna, qëshe, ajde qëshe bëjë shumë. Këmë harumë. Kështu. Kështu e të ramë fondë, a për denë? Pa prejtë, unë e nuk i di këto. Pfa. E qa ke kjo kështu? Kam pas pa, edhe dje, pa është bëllë, para 2 vite kërë kam pa qëtësan që bëjshin kështu. Ta di me kam që përshën e ta. Tu pas kam qëky pantolët? Jo, me modeli kom. Po, moda. Normal. Te na në Lipjan vjen në 2032 në kjo. Se kishe ju qka keni ma shumë se na? Shumë bja ma shë vetit në altë. Nuk i bja me pos ma shumë se ju. I bja që Alon nuk ka rritë moda të na. A, do më thonë që ju e një pak ma. Pak ma. E din, ma mirë ishko me thonë kap ma. Jo, pa... Ej! Ma mërë... Ej... A halitë që shto me dura tjetër kona, a veç në pupi... Ej! Qysh, mërë përbërë kështo? Po kështo... Qëra, më zënë që të mua, me hinë mes. Do është me ushtru një 2-3 mujë fitness. Pse? Për me hi këto. Do më thonë edhe ti për më thuj trash, jeba. Ik. Hajt, nëse të më zënë, që të përbojnë atakimin e trejt? Hajtë hënë të e, po të zemë. Po provoje. Jusë, më zemë, së një me trash. Jem trash. Nuk je trash. Nuk je trash. Hajtë hënë të e. I ki esh në të gjolla. Hajtë hënë të e. Pasën, jo, në him, fakt, po s'po du të akim tre. I gare. Po du? A je pishman që gjithan të akima? Valo, jo. Ani që apë thu? Që je pishman e lotë, akimin heci? S'pe di ku pëtë me heci, pas ka shumë venë. Qa ku do që të jeshe? A mëshe? Jusë mëshe. Prit? Ishala së mëshe që to. A do të me të një këta shumë ty në gjdo hapa? Po dhe? A po mëshe të tash? Mos i ki hapa të gabume, tani po në merë në qafë. Jo, nuk i kamë në hapa të gabume, më vje keqë.
E, bedan. Hapi gabu, mamă, nu mă kanë që jemë në takim e ti. Jo. Kur vetë kumë tiri takim? Po, veç prita me thonë po. Pse? Të kisha vjerë në lesë, të kisha lonë. Hajde pra ta shojmë. Së më përqej ta shërën, a vede se jero nudi. U mërzita? Ja. Dita së kemë të atrash. Po kam qa me të ngutë, se së kur gjë. U qëre këtu bagrima, ta që shithojshë. Hajde shkujna, hojna. O, Dana, diqa më kujtojnë që të bagrejma. Te që shto të hecë, dejmë fush Kosovë, kime naqu. A një nashtë, të hup kila, se apo thu, po të me im fitness. Jo, në jam mirë, për vejten. Kesi. A, sun po të zë. Ti nuk të nëzana, dhe përshat.